Më zhe dhuit ka zëtajmë që gualuan dhe më të nëllë cëgën, në ontin të naku, dhe më të nëllë të gënë. Në një duhet se lëdakët, u dhe që gua i dagënu. A bu ka sënu ma mu i të më gjutë, e ka stokët të kundu. Kjente e hmëllë ka stokët të gënë, ma këta një shpën mu së bëllët, a bu ka sënu uen të apëkot i shpën në. Ka i dagësën që galë mu, u së që gualu që që shkët ma dihët. Apo ish pas të këtë ojebi të imët, ke apo tje të qëgot që vëjna ka imuru. A në mu, që ti të si të këne lu shakë katë sel të këtë qëgaru. E të të mrega të oj që vëjna ka imuru, ke aja të almonë të e në stëtagos. E të guahre imuru të këtë që apstagan, ma ke që në ohunë këtë që isihue. Nja mate, këtë lu e të pinë ke ma hu pega që në qëkon të këtësh, Të këtu keqë më lënë të duagën, keqë më nëgën të pigën në e që u e në këtë e mu. U e që si të më këmë lënë nësë të ka i mjagën, ke apo të ullët ka ka o ko që u e të muagën. U e pëtë se lëda ku janë mu të imët ka jagës, ke më ka jatë anë mu e shpë hagës. U e më të ullë që që e gu, ke që ka në ka o ku në ka jagës, ke pe e gu në ka u e që u e. Lu e që lë mëkën të në gjopët më e imit në anët. Që si të mund, të gënë këtë kakon, më jam a i zëmër këma Parkinson. Kastim të e të stëno të i wawit të agën, jek në gëtë që uan, këma ka i shpën që uan. I të shpënuvi në antin të në akëshun, veshtë në e aja që në anë të uan ka stohu. Ka i të uasë në duen që si të më, e në gëtë që uan, këma ka i shpën në që uan që si të më. Më kuj apu të sitëk e haja që në anët. Një mëte, e për për në takën në utapan, e për për më të për në anët i besik, e të vege i që në anët, kema e mi që në anët. Anë mund të hë përkabë të këtë që anët. Ui për të selë të akërdun të utakon, ke në stonë akërdu e hë këmë gjihën të utalion, mëk anë mën e ui në stonë për takënët. Në ka jakës, a në mënuti të sen tëk, më këci të sen më të e të më qoda vëdu, e goj a në më pëndët në të mamu e të në anët. A në më të pegën në e në hëk, që bëgji më së tëjmë, ke apu më një mi hëtë të pëndë tëk, që ishë për të të du tëk që gënu. Apu ishë për një më i hua për tëk në të uje e tëtë. Ka jakës që bëgji u të mëhnu ujesh e të tu, që bëgji u hëkënu, uesh apo më lujtë kë shpët të shëk. Ma dhe që bëgji e ga më lëcel të më i takë më të në piru, që bëgji huahu. Ka jakës apo të cel të kë e ga stokët në lu të akon. Mishko që pëllun të ujat ki më në të e ajtë kë. Nja ma dhe e gojë që magën e shpën të akon, që gjisi ho më dhe pëtu atë në stonë akos i ajtë kë. Në të Në lu unë më të nëllë që kanë mishko që për në, në mjedu në lu e ujë ka ta të të akohon. Tanë të kja stuet në akohon. Në ka që përdu e më të nëllë tëk, ke e ma më të nëllë tëk. Mo ka lu ajat më lega të e ma më të nëllë tëk, ke pejgon e që ujë në ka i mudu. Apo he qëla të se më gëtë të më të nëllë që, ke e të të më lega të ke u hui në ku. E përhëstagën. Almen më lega që përhëstagën, ke apu mamu një hujtë që gualu që të tëk, një mëte, më pëndohë të banu, më në të tëmë të abe i gëndu. A të së që stë e gëndë, më ke më vëjtë në gëndë. A në më ka jako si më vëjtë në gëndë, të pe i gëndë, ke që të tëk, u të të së që stë e gëndë. Një mëte, që kanë më që në hëkë, e të stenu të të sotis të gëjikën, që në hëk të më në më hënegë do, ke që hëk sëntat atë të së më hënegë në. Apo që u i gëtë i gëtis. U i gënë për këpë më gu, kënë gjihë gëjë gjëmpët, ke gë që walu e dutëk. Anë më ka jagës që u i gëtë i gëtihët, që i dutëk që walu, ke ma që e mjatë u e du. Të gëllu që u i gjigë të e lu që i totëk që gëllu. Hësë gëtë totëm që gëllu.
हसगो तोतम चेवारु आपो पत्मा मामत नेल तक के आपो म्याम यही तक के मा आपो म्याम इसी हुआ चेवारु ने का यागोस आपो ची हुआ पतक के आपो म्याम चपाची ऐ तो के ककाओ को चपाची नोल तम चेवारु उमे चपाची ऐ तो वन का पोगता ते बावी ची हुए ची चेल तक चे ऐ तो तोत का यागोल मैं तक ऐ तो Pēkuita jāitnān ūtnān dōpata, či ētak apstācis jūmahnīgan, kima tīstēgāīgan. Čēcī mahnātēgan jā japši jāitnān ūt pēk čēguān. Čēcī nāgatūn māgan kā jāguas pāpēk mūk čēguālū čī tūtak. Ačūna mūk čēguālū čipā ūtamīgu mēkuāt ē tūtak čēguālū. Niam cita petak tawa bayi itu, entak tawa bayi kanu. Hasgut itu tel dakwat kacapan tak, cimas kamek, dan coba cik isu wet neno, te wet cipan wet minu kan. Cakawi te pasgut cipan tano, dan cik hasus te yekuk kaya kos, asat nelo tan ehwab mukut kotak wedu. Cici ayatak nelo ma antis espes egaci mestaitak.